Ka ardhë momenti me shit tangun e gjysh ujkut. Range Rover Sport 2008, fund 2008. 3.6 nafte, motor i pathyshëm. Ja, edhe gjyshi, gjyshi jo vetë kameraman. Është me letra, me targa, fener me lupa, i zi mat, 10 vjetë gjendja, e ka majt me të vërtet për merak. Seriozisht, e ka majt akull. Ka disqe tjerë i zeq, që kur ta morë makinën e që dhe e mori, do ketë disqe tjerë. Gomat 100% katra të reja, pedana nësore, këte po doni me majtë e mani, po zoni se mani. Gjomat korë parë mrapa, pedana nësore, tapiceria akull. Rimeso anësore, Harman Kardon muzikën, 248.000 km, ka mosh komplet, bërdura tavanin, tavanin me pika, baxhon e modhe, çdo gjë funksionale. Klim dy zona, automat 4x4, komandet gjitha në timon, 248.000 km, lëvizjet elektrike. Harman Kardon muzikën, këto pastaj ke koka se ndile, më da që mani, më da që heshni, si doni, ai që do e mori. 7050 euro, i pa diskutueshëm as i 100 leksh. Shitet për ndryshim kategorie. Me letra, targa, sensor parkimi, çdo gjë i gatshëm për çdo lloj prove. Ju lejmë çmimin, dhëna dhe numrin, me tapicerinë akull, lëvizjet elektrike. Ju përshëndesim!